Hej, përshëndetje të gjithëve, unë jam Adisa nga Adisas Kitchen dhe sot do të përgatisim së bashku pas një mungese disa ditore, disa petulla që bëhen shumë të shijshme, të buta pambuk, bëhen me qumësh dhe kanë fare pak përbërës, prandaj shpejt fillojnë nga puna, por si fillim dua t'ju kujtoj, nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës, kështu sa herë unë postoj një recet të re, ju do të merrni një njoftim. Si fillim na duhet të shtojmë një gotë me ujë të vakët, uji duhet i vakët, nuk duhet shumë i ngrohtë, sepse përndryshe na prish brumin. Tani do të shtojmë një gotë tjetër plot me qumësh të vakët, gotat janë rreth 200 ml secila. Shtojmë një lugë gjelle plot me maja. Do të shtojmë një lugë gjelle plot me sheqer, sheqeri nuk është për t'i dhënë ëmbëlsi, por thjesht për të aktivizuar majan dhe për t'i dhënë më shumë forcë asaj, pra për të na bërë brumin që të fryhet më shumë. E përzijim mirë që të na tretet sheqeri dhe majaja. Do të vazhdojmë me shtimin e miellit derisa na bëhet një brum i butë, elastik dhe paksa ngjitës në duar. Unë do ju them në fund se sa miell do të na duhet. Ndërkohë, pa mbaruar me gjithë shtimin e sasisë së miellit, do të shtojmë gjysmë lugë gjelle me krip. Kripës do të shtojmë më pak se një filxhan kafe vaj ulliri apo dhe vaj tjetër. Vaj ulliri i jep butësi, shkriftësi dhe i bën shumë të shijshme, por nëse nuk i shtoni vaj ulliri edhe vaj tjetër të njëjtën punë do të bëhet. Tani unë do të vijoj me shtimin e pjesës tjetër të miellit për t'ju thënë juve pastaj se sa miell mu desh. Gjithashtu, nëse ndiqni këtë video deri në fund fare, do ju shfaqem 4 recetat më të pëlqyera dhe më virale në kanalin tim. Kjo pra është konsistenca e brumit, është brum elastik, i butë, disi ngjitës në përduar, do e ngjeshim për rreth 5 minuta. Dhe kam harruar t'ju theksoj që për brumin mu deshën 700 gram miell gjithsej. Brumin e kemi gati, tani do e lëm të vijë derisa masa 2 fishohet apo 3 fishohet. Kjo varion nga ambienti, mund të doj 45 minuta, 1 orë apo 1 orë e gjysmë. Brumi i petullave tani na ka ardhur dhe do të vazhdojmë me pjesën tjetër. Do e ndajmë të gjithë brumin në topca të vegjël. Brumin do e spërkasim me vetëm pak miell, pa e tepruar dhe pa e ngjeshur. Dojmë t'i japim një formë disi gjatësore dhe do fillojmë ta ndajmë, siç ju thash, në topca të vegjël. Çdo pjesë e brumit do japim formën e një kulaçi rrumbullak, si fillim duke mbështjell kështu me duar dhe pastaj duke i dhënë formë bibanakun e kuzhinës. Kujdesemi që mos ta ngjeshim shumë brumin, por të ruajmë me kujdes ato bulsat që brumi ka formuar. Secilën pjesë nga brumi do e ngjeshim shumë pak me duar. Nuk ka nevojë ta ngjeshim shumë, por sa për t'i dhënë pamje dhe formë pak të sheshtë. Të mbulojmë dhe do e lëmë pushim për 15 minuta. Petullat e kam bërë kohën e pushimit, madje unë një pjesë kam filluar edhe i kam skuqur, dhe çfarë do të bëjmë tani, në secilën prej tyre do të formojmë një vrim të vogël me një shkop druri apo edhe me një oklai, çfarë t'ju vi juve përmbar. Kështu do të vazhdojmë tek gjitha me radhë. Pasi kemi bërë këtë vrimën e vogël, do marrim petullën në duar dhe do fillojmë ta hapim në këtë mënyrë derisa të krijohet një vrim
disi e madhe. Ky proces duhet bërë me kujdes sepse petullat duhet hapur disi, pra sa më shumë që ky rreti këtu të na dalë i hollë dhe petulla të piqet mirë, e do të bëhet krokante në sipërfaqe dhe e butë në brendësi. Në të njëjtën mënyrë do të veprojmë me secilin prej rrethave të petullave. Për të skuqur petullat, vaji duhet i ngrohur mirë dhe nxehtësinë do ulim mesatar në minimum, duke e alternuar që mos na rrëmbejnë, por të piqen mirë në brendësi. Vazhdojmë i shtojmë petullat një nga një tek vaji. Këto vazhdojnë të fryhen dhe i kthejmë her pas herë sa nga një anë, sa nga ana tjetër, që të na të piqen sa më mirë dhe mos na rrëmbehen. Tani kemi gati, janë skuqur, i kalojmë tek kjo pjata e madhe dhe do vazhdojmë të skuqim të gjitha derisa të mbarojmë. Hej njerëz, shikoni pak petullat tona, nuk e di nëse do ju bëj zemra dhe mos t'i bëni këto petulla. Shikoni pak sa të mira, sa të bukura e sa të shijshme janë. Prandaj po ju them, ju bëft mirë nëse i provoni, dhe përsëri do ju kujtoj, nëse akoma nuk keni bërë subscribe, shtypni atë butonin e zilës sepse recetat të mira e të shijshme do të vinë në vazhdim. Faleminderit që ndoqët videon deri në fund. Ja, kjo është edhe një ide si t'i servirni për mëngjes, apo nëse keni edhe të ftuar për iftar, se kam dëgjuar që shumë nga ju e kanë traditë që të bëjmë petulla kur kanë të ftuar për iftar, janë petulla shumë të shijshme. Do japim edhe në brendësi sepse nuk do i lëm pa i hapur, dhe unë po ju përmbledh edhe një herë ato që duhet keni parasysh. Brumi duhet vi mirë, si herën e parë dhe herën e dytë, t'i hapni mirë, pra mos t'i lini të trasha. Vaji duhet i bollshëm i ngrohur mirë dhe temperatura e pjekjes duhet e ulët në mesatar, pra mos t'i rrëmbeni gjatë pjekjes.